A e dinje që shkaku i mos suksesit tënd është prap tek ty, por si është tek ty? Është ai shkak që ti ke frikën e suksesit nga brenda dhe e bën sabotazh veten tënde, e dënon, si mund të thuash, në të njëjtën vend me nenën ose babain tënd. Në qoftë se do të mësosh edhe ti që kush problemi i mos suksesit tënd dhe ta lirosh atë në të gjitha fushat e jetës, në ekonomi, në partneri jot dhe në të gjitha fushat, në shëndet dhe kudo, atëre komuniko me mua tek telefoni me mesazh 00 30 699 321 46 37 që të kuptosh ndërmjet terapisë private ose në grup që të organizohet për të dalë nga frika e suksesit, nga frika që të jesh diçka tjetër nga nëna dhe babai jot, sepse me gjithë punën personale dhe të grupeve që kam bërë gjithë të kohë të fundit, akoma dhe unë kuptova që bllokonja veten time në shumë drejtime të jetës, duke qenë e përkushtuar te nëna dhe babai im, tek nëna për disa gjëra të tjera dhe tek babai për gjëra të tjera. Prandaj mundem që të ndihmoj. Si të dalësh nga kjo gjendje dhe të kesh pasuri, të kesh partnerin ideal, të jesh mirë me partnerin që ke, të kesh një shëndet të plotë, gjithçka që dëshiron. Prandaj, në qoftë se je edhe ti ai person që ke një sëmundje që e mban akoma, pavarësisht se merr akoma dhe ilaçe dhe nuk të ka kaluar, dua të bësh pyetjen vetes tënde. Kush tek shtëpia juaj, te familja juaj, babai, mamaja, gjyshi apo gjyshja, dhe mos të çoj më mbrapa akoma, ishin dhe mbanin një sëmundje? Te kush je i përkushtuar? Gjithashtu, shiko në familjen tënde, si ishte familja jote, e pasur, e varfër, apo shikonje që gjithmonë beshe shere shamatë për paratë, apo shikonje që në fund të 15 ditësit, si që ishte atërë në Shqipëri, kur kam jetuar dhe unë, kullonin ato shishkat e vajt, ato pikën e fundit, sepse nuk kishin, dhe ke përjetuar dhe ti varfërin. Dhe mund të t'i tregoj sa mbrapa kanë qenë njerëzit në varfëri dhe sa nëna tona, babalar tonë, gjyshës të gjyshët kanë sakrifikuar për jetën. Por mbi të gjitha ne jetën e sollëm deri këtu. Çfarëdo gjendje që të kesh në këto momente mund të ndryshojë vetëm në qoftë se ti je vërtet gati që të arrijmë të punojmë së bashku dhe të pranosh terapinë dhe t'i lirosh, sepse pavarësisht se ke bërë shumë përpjekje dhe ke studiuar, ke mbaruar dhe master, universitete dhe do të shkosh përpara dhe bën kaq shumë përpjekje dhe pavarësisht se ke lek, ke punuar shumë, lekët të vinë dhe t'i ikin. Bllokimet janë në vende të tjera. Dhe gjithashtu, mëso në radhë të parë dhe bëj analizën e artës të evolucionit të shpirtit që të mësosh të gjitha sekretet, akoma dhe nga paraardhësit, dhe çfarë detyra ke marrë si shpirt, sepse je ajo delja e zezë në tërat kopejnë me dele të bardhë dhe ke ardhur të bësh ndihmën dhe të bësh shërimin e të gjithë paraardhësve tënd. Për të gjitha këto ka mënyra si mund të punojmë dhe të gjejmë zgjidhjen, por ti duhet të marrësh një vendim. Të më shkruash një mesazh dhe që je gati, ose për terapi private, ose për terapi në grup, që të largohemi nga ligji i përkushtimit të prindrit dhe paraardhësit tanë. Erdhi koha që në 2025 ne të jetojmë për veten tonë. Si mund ta bëjmë? Ti, në bashkëpunim me mua, mund të bëjmë shumë gjëra. Ju përshëndes dhe pres mesazhet tuaja. Ose në qoftë se ju nuk e keni marrë akoma mësimit, mund të qëndroni akoma atje.
Jeta është e juaja. Ju falenderoj.